Rruga e cila të dërgohet në parkun më të madh të Prishtinës, atë të Gërmis, është bllokuar për qarkullim në ditën ndërkombëtare të punëtorve. Derisa në udhkryqin e rrugës Nazim Gafuri janë krijuar tollovi e kolona si shkak i bllokimit. Për qarkullim po lejohet vetëm banorët të cilët jetojnë në këtë pjesë, po ashtu makina zyrtare dhe ambulanca, ndërka shtetarët e cilët sot do të shfrytëzojnë parkun e Gërmis, detyrohen që deri në destinacion të shkojnë në këmbë. Por ky bllokim i rrugës nuk e ka penguar familjen Berisha nga Peja të vizitoj parkun e Gërmis, pikërisht në këtë ditë. Shtatë anëtarët e familjes kanë zgjedhur që ditën ta kalojnë në këtë park, ani pse për ta sfidë është ecja në këmbë deri në 3 kilometra. Jemi orë pi Pejës, hera por që po dalim në Gërmi. Që shpo duke që u bo blokimi deri atje i rrugës? Blokimi? Po. Menzi e morë. Blokimi është, të më thonë që është në hymi atje, që është në fillim është të bloku me kreti kjerëve. E disa prej qytetarëve që zgjodhen që këtë ditë ta kalojnë në këtë park, thanë edhe disa kërkesa për krijim të kushteve më të mira të punës. Ma shumë mi respektu se, për ndryshe, puna ikin rinia, puna shkojnë jashtë, kjo është mas keqi. Shumë ndryshimet shumë minimale kanë qenë edhe janë, punëtorët po ikin me të madhe, po elshojnë Kosovën, rinia gjithashtu. Dërisa rrugët e kryeqytetit të mërkurën ishin më të zbrasta, hapësirat e gjelbërta ishin të mbushura me qytetarë e vizitor nga qytetet ndryshme të vendit. E përpos parkut të Gërmis, qytetarët po shfrytëzojnë edhe parkun më të afërt, atë të Tokbashës, ku fëmijë e pleq po festojnë ditën e 1 majit. E disa pensionistë që po qëndronin në park thanë se forma më e mirë e festimit të 1 majit do të ishte në protest. Desh me qenë ditë e grevës për shkak të kushteve, për shkak të punëtorve, për shkak diskriminimit punëtorve, kjo është ajo që. Derisa një pjesë e qytetarëve zgjodhën të pushojnë, një pjesë tjetër zgjodhi protestën për të kërkuar kushte më të mira të punës.